The good girls can use it. Je shumë e mirë, për Zotin. Të rujtë Zoti. Edhe ty, inshallah, je shumë e mirë. Amin. Kur është gati, fol, personale. Ajde dhe ti ulu, se se kemi personale. E, vetëm se s'dalim do të ne përjashta tani. Pini cigaren, unë nuk e di, unë nuk e di kam lojë personale. Tani unë nevojë make-upin im këtu. Jo krejt, sepse nuk e di pse krejt make-upi ime nuk ishte këtu. Ani, që nuk ka vjen nesër. Nesër, unë nesër, babe festa, party, sepse unë vdiqa. Nesër do ju bëj dy bukun me mëgjes knaqeni. Nuk më intereson fare për ropa, fare. Vete make-upi dhe parfum, edhe për ftira, sepse kam ftira problematike. Ti e gjitha jo yll, më, qa problemi ke? Jam yll sepse shumë puna, shumë krem, krem, tratament. Nuk është nga gjenetik. Jo, jo, jo. Shumë. E kuptoj. 4-5 step për. Do më tregosh edhe mu pastaj. Lavaj. Ah, unë. Po, ta ditë do na tregosh edhe neve. Do na mbash kështu si masterclass gjithëve. Unë tutorial. Po. Të rujtë Zoti. Nesër me mëngjes gjithë gocat, tutorial aty. Po, normal, nuk më intereson fare për goca, po goca ka nevoj për edhe. Edhe për çfarë? Zemra. Urdhëro. Unë tutorial. Goca ka nevoj për këte produkte, edhe goca normalisht është e katunare konviktore. Kuptova. Po të shima ata që kemi. Normalisht shumica, s'ka, nuk e di çfarë është Charlotte Tilbury, nuk e di çfarë është. Haj se folim brapa. Pat me gratë, haj se folim brapa, të rujtë Zoti. Këtu dhe jemi tani, gjithë momentet, këtu i kemi. Ujë dhe sapuni davë, okej. Nesër tutorialin, me mëgjes. Tutoriali, po nesër skincare together. If they send me my makeup things, nëse që unë kam valiza me mask, o, bo, unë vdiqa. Se unë për make-upin, okej, është e bukur. Po, ftira clean, më e mirë se make-upin, pasha Zotin. Inshallah nesër kam krema ime, për problema ime. Do i kemi, do i kemi. Do t'i tregoj edhe unë ata që i kam, ndoshta do të duhet Pasha në njëra. Zotin nuk e di. Nuk e di. Nesër, aman, se sonte s'kam nerva fare unë për kështu gjëra. Sonte Nuk e dua di. vetëm pushe. Nuk e di fare. Unë tani pi cigara, unë tani pak për ftira kolagen, edhe mbrapa fle. Sepse unë nuk e di kur fle, sepse vajza ishte stili. Avete scelto i vostri letti? Io non so dove dormo. Përjeto momentin. Perché Mira të ti, ndëshijat e vetë. Shkurte ku me të brell. Unë nuk e di me kush unë fle, sepse Po, unë këtu jam e kete padukshme. Kete burin shtrati. Jo, po tani mungesën, Come jo. si dice letto? Tualeti, banjo, Letto, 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 letto. Letro, Po jo mër burr, kush fle? Kreveti. Kreveti. Kjo po lyp shtrat me kënë, Në ka me flejt. kreveti ime një burri capcara pu kreveti ime. Po nuk më intereson. Ta ka nëzon krevetin, a? Po, mi ha rubato. Ta ka zurë, a? He stole my bed, but I don't care. I just want to sleep. It's not problem for me. I don't, unë nuk jam princesa me porte. Nuk më intereson fare. Unë ka nevoj për një place clean, edhe tamam. Ma se më sa për kunë se të klot Mirë, shumë. se cili ka ata të vetë. S'do që e Nuk ka, e di, po që për e ka. me ishte Jo, moj surprizë kapuqi. kur unë I paske Pasha lagu, Zotin, unë qyqe. do I ma kom, këtu. i kom lag, valla, po, Po, që vallai, uj jam bo. paske Që Can ti you marrë help me Western to Pack. choose? Me që s'ka This mos is të for us. shumë. Kjo? Po. No, I didn't. Can you help Tash ku me? me të mos më kiran Po, gjumë. çfarë Jo, dush ti se unë mos s'ka? Zlen mirë, Sa me po. pëlqen? Dugat. Çfarë pëlqen mund të marrësh? E grabita një. E grabita. E shumë erën e mirë, a? Po, këto ma zgjedhi Beyoncé. Olva. Po kreqin, jo se pas kanë kreqin e jajtë, unë e kom... Egoja e vret njeriu. Po, kur gjen dashninë e Po, pastër, po, që po, reflekton, egoja gjithqysh. Egoja është duk, ama derisa ta gjesh dashninë e pastër, palesa e ke vepru me ego, se ke kuptu pas dashnisë të pastër, pas reflektimit, ty atëherë të vinë gjitha. Si film të kthehen, gjithë momentet që ke vepru me ego. Me energji të pastër, kur se ki personin tjetër që ka ngjajshmëri. Vetëm ngjajshmëria unë mendoj që e bën me shiju edhe me. Dashnia e pastër është ajo që Zoti ta destinon me kë je shpirt i bashkët. Po. Sipërfaqësisht mund të jetë krimineli numër një i botës, po atë që ta jep ai shpirtnisht, atë që ai të zgjon brenda teje dhe që ti pastaj punon me veten tënde, nuk ta fal dot askush tjetër. Mirë. Mirë. E po tash unë s'menoj prap se prap që po mund në gjitha aspektet. Jo po të kuptoj, jo po të kuptoj, jo po të kuptoj. Jo nuk kam dekoncentrim. E beson, e kupton logjikisht, ama nuk e kupton thellësisht, sepse akoma s'e ke përjetu. Po, amo. Edhe këta fjalë di pse janë. Dashninë e plot, sa kam 100% drejtim Zotit, nuk e kam drejtim krijesës njeri. Sepse unë s'i besoj krijesës njeri. Edhe unë kështu mendoja, në momentin që gjeta dashninë e pastër, unë atëherë kuptova shpirti jam, sa më e thellume ngam, shpirti jam, moshë të re, u shkurorëzu pej krijesës njeri. Unë jam e shkurorëzume si shpirt, ndaj krijesës njeri. Edhe nuk besoj zemrën, Shembull, po zo ti je mashkull edhe me ta dhonë ty në zemrën 100%. Ti mush me kon i mirë, po ndoshta je për gjendje momentale. Sepse unë besoj në ato që tash njeriu është krijesë e rrezikshme. Sepse është e ndryshueshme dhe ka emocion lëvizës. Sa ekziston Zoti, sa je në krah të Zotit, njeriu nuk është krijesë e rrezikshme. Njeriu mund të të pengojë për diçka. Vallai, unë s'besoj. Ajo që është shpirti jot, destinimi jot, Zoti që. Përderisa ke humb besimin, se kjo është pjesërisht humbje besimi, ti thu që je e thellume në Zot, po ti përderisa e përdor fjalën që njeriu është krijesë e rrezikshme. Po sa i besoj unë Zotit s'i besoj njeriut. Ta them me sinqerisht. Jo, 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 unë s'i bi pishman për to që po të molba. Ta them me sinqerisht, vetëm fjala njeriu është krijesë e rrezikshme nuk mund të përdoret. Jo, për me ta po. Përderisa unë kom përjetu shumë sene të këqija. Të bën keq sipërfaqësisht, po ajo që je ti dhe që të ka caktu Zoti kurrë nuk mund ta marrë. Alba, unë po flas për përjetimin. Alba, unë po flas për përjetimin që kom përjetu nga shkaktarët drejtim pej tjerve drejtim temin. E ke leju vetë me Jo, jo, s'ka të jo, jo, jeta nuk është katalog me zgjedh çka duan. Unë senet e këqija, jo, Alba, s'pajtona me tyje. Vetë e ke leju me Senet e këqija, nga shpak, senet e këqija unë s'i kom zgjedh me ardh drejtim meje. Mirë, po ka shumë njerëz nga djallëzia, nga xhelozia që kanë prish shpirtin dhe janë bo shkaktar që mu më ndodh për shembull shumë sene të këqija në jetë. Nuk kanë prish shpirtin, kanë blloku shpirtin. Nuk prishet shpirti asnjëherë. Unë s'po them që kanë blloku kanë prish shpirtin. Ata kanë prish shpirtin. Jo, Sepse ata nuk e prishin jo, shpirtin, e jo, bllokojnë shpirtin. Një njeri që bën keq, dalin nga rrjedha e shpirtit destinimit. Një njeri që bën keq, unë mendoj që ato që e ndjen, ato që menon edhe e bën. Po, ama jo se shpirti i vet është i tillë. Qyre, ka shumë njerëz që i bëjnë senet me plan.